Ah, yo. Ce ne s-au făcut soiul, Sufie? Eu përshëndetje gjithve, unë jam Jusufi, kjo e kafe dhe sot... Që po këshirë be? Çka sot? Jemi në rikëthu me një live tjetër. I thash Jusufit, Jusuf, a kishe pritu me ma bo një kafe? Më tha po, alla doj tha po pritoj. Sa pore? Para me noni, unë e se kum këqyri Jusufin. Po, Krejt senet ja mos kum bo mos këqyre. mos Ndë smesh. gjuset, mikrofonin, kompjuterin, tastaturën me ngjyra, këtë senet matë mira i ka. Edhe që tis me BMW, edhe ky mu, Po, një kafe pasha zëna priton, di, një komaru kur kishe kafe qitet me priton me BMW. ma bo me pi. Nga, komaru kur kishe qitet me BMW. A di kur a hera fundit? Eh, a për nesh? Qa dit që kom bo një snap? Për e pa të që një muzik që e tha a dvi me të morë edhe për që atër që të më goti të rajo është ajo. Kur kishe unë, jo, di. Për Qapshini? Jo, nesh. le, se, ketu rajt. Jo më las këpëtë Rëndësoni, Po, gënjë telefonin. shtori, Përët bëte habitët që ka folë. Për që kam Habitët, Kam që, që fakte kjo është gënjë shtorë, që kjo është rëndësan, që kjo është pat ligjon, Përët o vlo edhe qka është kastravec. Nga Me 5 mars ku je kanë smut për që atë ishte që Ku shë konë smut? A petë po rënë, Ty unë si më konë smut. Sa më Ku, rënë ama veç pak? A jo më në qëtu të diku të doktoria? A veç një gafin qëtu të doktorit Unë e kom diku? bët gafë e kom rena në banatore Ku? në Kështu, Kuj a kom veç qo një naj banatore O qëtu? nga qëre kom plus e atë që ki im rena Ku, a veç një naj plus në qëtu? Ska banatore plus, a veç Ik se një? po shkru në kuj që të Që a veç e? Ska. As plus, ska, as kur gjo. Po ran. A dhe smut, po dhët je kon. Po ka që me më pas smut Pasha kë mu. zotin Po smut ti të kam smunësh me më valla pas pas smut smut mu. jek O, më smut. O, o. A i bën smut Shokum A, edhe po don me myt. Ale ki ka gji kla Po don me myt, me ma marr kompjuterin, me ma marr mouse-in që e ku me wireless. Po don edhe iPhone 13 Pro Max-in me ma marr që e ku me Bugs Bunny. Unë e qitash ta marrë vlashke që Që edhe këto digitronin që e dhezi Po e gati noli dritën, që a pëshini? Shkëm e të mërë Po tjetër edhe me mi marr shokt, po don një saki në qlirimi, në. Ja vlashke ti meri shekë Ama Unë e telefonin. mërë dishka tjetër Që ketë që to sene për një kafe që s'po tonin ma bo. O, oh, që sa Qërë e furit! qati, kalzoni Jusufit, kalzoni. Kja rruda dhe shka ti Edhe shka. Plus unë e sonte po du Jusufit një thik mi a dhonë. Hap, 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 hap Plus E një pjani që thik. kësh Nisja. Vesh ma nis me A po invite, që kemë nis da me më invite. kofën? A, këtu A ato. po të shmë da më kofën, nima? Hajt Pasta ta. huq. Më shtish një lojë, Ama mos jo më ngot madhe, ngot normal kështu. Ta të qasë ato bëzat shtyre Jo, një got tjetër, pak Po ma të vogël ta sa jo. qasë mas Hajt Pak ma të vogël sa jo. Ani, waza! Pjeki do qyrat jem. Shqyrë gafë se inë se sorike. Valla s'mu sori, s'mu rike drejt mi u kalzu, që gjurë që i kom që ta shok me lutë së go me ta se s'di qa kisha bo. Apo Isak? S'po fol. S'po fol. Jusuf t'i shakon ventonin, kom t'ja kisha lo për sotin. Jusuf nuk bitë së gosë. Ja, valla, Jusufit pelun fort. Që, nuk o Jusufit tash të tu, vesh një me pelun fort. Më së këshyre një unë adin ka një që po nervozona, po kjo alo i vogull është, adin? Edhe për këtë moshën që e ka, e lunë kogja fort. Seriously? Gjyshe, ma cilët e lahet, prapaj dhe të thahet, qeni dhe të rojë, sa dhe loj, bono vetë të tiju, bono bubulliju, bono më zënriju, ti ishim ne, ma cilët e lahet, prapaj dhe të thahet. Unë e di edhe vjerë që amjorë të situa pëshini. Mjau, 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 macja le të lahet. A e dini jo këto macja le të lahet? Ca Marokët.
Microphone activated. Hajde, hajde, hajde se dulem. Oho. Veç pak çore tash. Veç edhe një lojë me dal level 6. Isokit një elo i duhet. Një elo isokit për me dal level 9 sha? 9 po. Hai se kena me fitu edhe ai del 9 edhe unë 6. O, mos ma bëni qështu përse t'i shqy po më duke cikur hera e por me dal 9. Po ja, veç po thom adin se 1. Veç pak, qështu pe jekum verdegën. Jak shumë shumë për anqet. O, her, boba. Ma prishi muzikën, sa kesh që, sa kesh... Yes, me e kom Fonsa, t'ku jeni Fonsa! Sa kesh t'u uknosh, t'u e ngu maserit e lahet, vjen baba e, ma prish ne. Maserit e lahet, a lajo ti, qka ka mu lehu të maca. Maca du t'mu lehu, une për... A mu lejsh mu? E maca t'ja? Ja, bela. Që jeni duho, jeni baca, si jeni? A jeni mirë? E, kukuk. Qere njere? A lajle gjendë është. O, në ancient e ki që mopën, a? Po, vetë po lënë që, ma mirë. E, pse pe ancient lojnë në parë? Se di që si kobëlson nga fi. Po si kobëlson, po... Jo lojnë në parë. O, doj. Ha. Ha, e të në tri, pa. Adnan Gjeladini. E, vëshe? Pesnik, baba. O, mire? Mire, është e soft lumë që në dorë. I kom që të dy lukë që qërë. Qëfar himna, s'po di me ledzu, hej. O, ka dali, bese sot jem konë në Gjonaj, në Hasi, unë konë Rënoft, Hasi! Gjonaj, kanë bëtë folja, gafi. A e din ti që njerë që jetojnë jashtë prizejt nuk e din ku është Hasi e Gjonaj? Po se din, po, mësonë be, Hasi nuk është i vogël? I vogël është. A e prizreni është i vogël, para me në prizreni është i vogël. Kërë e besi bosi si po kalonë, shumë, fëllë e më, super po kalonë. Po me gafin s'po mu i mu marë verë se... Shka po t'bon gafi! Boks me ta fut një unë t'i... Shka po t'bon gafi, që po t'len me lecu komente. Besnik Rizone, ha? Besnik Bosi! Besnik Seksi! Që, Erion Muqici. Qere, Besnik Seksi. Qyre, një një 300 vetë jonë, qyre t'ar sa lejka bon. Gafi! Ponsa, ajde lejka... Fëll një sak! Apo ma e lënë t'fëllin me bëtën Besnik, vesht një laf. Jo, jo se zbon. Veç pa. Nani mos janë të tjera. Po ja kena nis. Nani bre, mos janë të tjera veç 2 minuta, apo 2 minuta për lajka. Thuj, veç thuj po të bën fola në lapjan. Hajde Fonsa lajka. Bëni fola ka Fonsa. Sa ka Fonsa ti? Po të bën fola shok jam. O, fola poç. Isak Bey. E, ai në YouTube? Po po në YouTube, në YouTube. Ah, të kash të i thon diçka. Ja, ja, më stonë kur që. Edhe unë e kesh të i thonë diçka. Po s'po mblen kë... E, Gafur, a një vish diçka? Jo, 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 shpiri. Diçka, vish të vojnë. Selam, thuj, selam, thuj, edhe për një ullë që nëpi, thuj. Selam, a i du si i Prishtinës, edhe me si për. E, Fonsa. Selam, po të bën a i dosti i Prishtinës. O, Aliqim, selam. A i Ullqinit, edhe për Ullqinit. O, dhe për Ullqinit. O, Ullqini jem, Ullqinak. Kosovar. Ullqinak, a pëtëm pak. Me kaj mag, pak, me kaj mag, me kaj mag. Goj dhe pak, ansia tuja e por, pak. Jo, jo, prit se kako. Qe edhe një minut. Nani të bëjnë lajka, përshin një 300 vetë. Po qe i bonën lajka, ti bonën. Ku ma i bonën lajka, qe? Po shëndetje o Besnik, me 2 euro. Selim Tahiri. O, Selim Tahiri, ta unë kësha zemrë, ku jenë birat, ne honu një, ku jenë birat? S'po shaj, jo, s'po shaj, nuk bërë, o në, o në, o nuk, o, o, s'po shaj, vallaj, jo. Qyre, dhe, që se ka më ngërë banë, gjallë, që më sullujnë ata një, Jusufi. Qyre, veç pak, qyre, o, nona më hunë të krejtë, shka po heki pi Juski, dhe edhe pi Juski, o, veç pak, qyre, qyre, në lo, qyre, nimi lojnë e kanë bërë. Eris Krasnici, o, Besnik Bosi, qyre, Eris Krasnici. Andi, Berani. Ukry, ajde, shlafën, ajde, shlafën, ajde. Apet ku marrë, apet ku marrë. Ka në sa ke marrë. Ka nërë e jote ku marrë, edhe ti, edhe ti. Ojë, se ku marrë. Lom një bëjë. O, dhe dhe. O, dik tipo. O, mu më kari i gashtë! O, mira.
çka po folin ti sekret be? Ha? Hin më shpejt. Sa normal be çik. Ti rej sogë çfarë foto ka çit? Ka zonë foton? Po. O, muha shuza, man. Hajde, come on, baby. Hajde, come on, baby. Skipe mare tarë se shqyrimi, hec ki të keqë. Ndejrë video në këto e marë për kompliment. Po normal, bjerë që menove. Kan me do që t'lojnë. A kan me do që? Jo, që t'u lojnë, t'u i, t'u i është. A Jusufi! T'u i është. A Jusufi! Jusuf Cukici. A hini ajo? A dështoja? Dështoj, yes, motherfucker. Dështoja? Që ishbe njëre këtu i? Po, po këtu i. Sa hini njëre, mama? Ja qëj internetin, sa hini. 530 minuta. E, hajde ma shpet se ta një une... Startoni. Pak, time out. Hej, qëja atë këmët... O, një më së fundë shkët. Level 2 shi. Kuku! Hej, hej. A së do nëse më shumë. Edhe sa e dollësh? O, edhe një loj. 27 elo më dollën, veç. Qofë se mjep 27 elo. Sigur në shëtje. Twinkle, twinkle, little star. Shushu se bojnë a copyright, dik. A, okej, më falje. Qa që ka zonë në një kësikë. Twinkle, twinkle. Trotë non milion, ej! Mjau, mjau. Trotë non milion, ma që le të lojët muzika. Gu, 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 shit kon, gu, vlak të zjani. Zdube. Isa gjyshja. Na, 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 kur po të pejtere. Gjyshe. Bono va fiore, bono vedeti ju, bono bubulli ju. Di lojdo mi si t'ngrafe t'u gati. Sa e jep me në lirë nësë shkotele, ajde. Pull, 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 pull. Ape da pak. Accept, accept, o djem, accept, o djem, o djem, accept, accept, o djem, o djem, accept. Je, kuje, se kjera të përkësire, bre. Sa elë në jepi sufë që kjo? Pret. Hatë këshyre? 25 25 për të jepi 25, a ku, për 2 elë së ndalë që ose evitojmë. Qarë mopi për dëni? Vala këshyre shku. Heke overpossin? Heke vertigon? Heke vertigon, inferno ose das 2? Um dust. Hajt dust. La puta. Go dust. Tana dust, bir. Zhma pel mazmazel from offer. Bir nuk shkon dust, shkon mirajnë e full troll, jem dine. Inferno, Allah. U kry, full troll. Shum interesan, ish. Full troll. Allah be inferno ve zori shkret. Ja, ja, mira, mira. Pse as pët ljot inferno, ha? Unikatil i ka thon qelili mas mire. A ka thon unikatil qashtu e vërtejto? Po me nusë edhe mollë salinë, për që? Sa mirë si më kalzove. Ngo, ngo, këta, ngo, shujbre, shujbre. Shujbre se po t'i ho vesht. E, mas qa, e. Se kiroq, luj mirë se e trulli, për t'kalzove. A, e, pa shalon se kiroq, a kurtin me lu kur nuk trull, me shpik të lu. Qa që të thët një luj që ja ku më trull, edhe ma dëshmën, dure një epe dhe s'luj më të sëgu. Mu ma ke trull. Aaaa. Kur? O, daj. Ej, ku përbasol ka që kjo ma kënej me afro? Ma ku? Ma kënej afer. Ato ma aneja? Tje, ku po dush me qo bëto? Qështu te? Qështu. A ma këshire, po mund në talo me shkjo? A mu ka prisha, qka pune? Tuka, duhet mi të shtrëngu shtrofat. E, a mor daj. His pe këshire ishtë më nipin, ma përshë? A, do me të shtrëngu shtash. Aj. O, o, po dal, ma lakë të shtri, shoj të.
kjo po dolla. Oh. Shka. Pasë. Shko po? Kur shko për Jusuf, lujti. Qe po t'i shtrën po e të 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 Sigur, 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 Nalu be ku shot u gjujt. Jesu hem se mora ban edhe. O kloshar, o budoll. Kloshari. O debil. Mirështë. A, petë si në të hija? Qërë të hija? A, bu, a, pasha dhu një dojnë. Qëfarë fëmi, ej. Debelëm ka falë. Udhez, udhez. Hajde, pull, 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 prrrr. Pull, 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 nam, pull, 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 pull. Are. Ome. Pull, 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 pull. Shomani rrugën. Pull, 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 pull. Përse, kamo shkrinë, kamo shkrinë pullove. Demani një tip ka thon bullin. Freja va! Bravo! Me me shqem blok. Pull, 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 mos me me pullat, mos me me. A e di shko di këtë rëmë? Qëri a i të okut fatën? E sakë, sa po me me të pullat e sakë? Unë e lybe, unë e lybe, unë e lybe. Edhe në vaj, edhe në vaj, edhe në vaj. E sakë, a po më përgjigjesh? Unë jem chicken killer. Jam ambulioni apo drone? Amanet me lani pullat rajt, tre pulla e këm lëdhe ishta. Ma, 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 ma. Ma, se kirosh, ma. Ka pik med, med ka në pik. Në dojt bëse për jakte në shtërim. Hare për pushën bir. O, ma, që ven. Ku doj? Long, long e një, long e një. Për si gjithë ka? Për omore. Një aki long. Pet një. Ja, këta tos, këta tos benaf. Po po, jo, këta tos ja ku ka furë të e troll. Qa foti? Foti deshti që... Foti ti hinën, vla. O, qa t'ka i jo fat? Hina këthit ashe? O, ma faj. E ron pa foti shka. Debel! Apet, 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 apet. Ai.
Benaf. Oje, ko e mos ka për majica? Jusuf. Fal. Ta këm rën nga dlo. Kështë vet një muë, vëllë. Fet. Edhe një api, një api, Ah, nice try. Pas më dhe shpi. Vesh edhe njerë ta kishe gjujt pi larg. Po qa dita që e lëmë lëmë. Bre bi, vesh edhe njerë, bre bi. Bre bi. Pse blejt e mërë? Kopore, dojnë e ki shek. Pse s'blevët mërë? Ela shek, ela rjef gafi. Une ku mboj iko, ju keni bleva, la po më vje keq. Une ku mblev porë, dhe shtash mblev apet. Ne vesh një digë, la ku mblev. Ne, faktikisht dual berë. Ej, këpër bërë sardhe e kërë bërë shumë. Ej, bëja, bëja. Bëja? Shëfë bërë, second box. Një mid, dyra rëgumë rëgë tigë. Jo, bërë, jo, jo, jo. Jo, vetë ko bëja, këta më së gëtë. Shuj, banane e këni. Sound, sound. O, bërë, mi ka shiro, flash. Bëja, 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 bëja. Bëja. Hidden, can't smoke. Bo bërë, bërë. Bravo, Qaja Isaki! Ma pështoj bëthën Isaki, Qaja! Bëj, Isaki, bëj, Isaki. Qa shfar bëjti të bëndu, sti bre? Bravo, Vir. O, Vir, për të se të mbeko një ki dëst. Gjuma një pistol, Vir, shfar e du. O, hish, mos e gjuj sen, hish. U këshir mi pulla të ren. O, gaf, boba e! Gjuma një bëj, gjuma një pistol! O, ta më shatë, fal dirit. Ja. Gjumani më në një pistol, ku, ku e bo. Po njerë zonë që mjë. Pa së mbleni më prodhë dhe vo. Dropa e më forë e retard. Ti e retard. Flash bir. Deploying flash bang. Grenade out. Në rëqa të bir. Oho. Smoke. Throwing flash bang. Zëva, dëmë flash mid? Flashëm. Jo, më do dëllë! Mida? Nat. Së gënë vetë ka shku? Vir, vetje. Së gëtë bi pëse një e kam pop ta. Po vaj fake të nga birë. Tu i vaj fake. Allah, hindi me teknojna birë. Me poqur ka pijina ja. Epsi, epsi në kam, kam jut, epsi. Ma ka marrë e kejnë. Jo, zëtë. Këtëm së lënë, këtëm së ju hindi më pop. Skoja, jo. Ish më skoja, Bob. Shuj! Lang. Lang e kudi. Mas i dil, mas i dil. Qa ty e ki, qa ty e ki, Enver. Rui më ska ju greje e ti ardo pës. Ku ke? Jovaj, jovaj, Allah, Bob. Mabe, e, qka të ndodhë më kështu? Nësa pa lidhe më kam yt njeri të knajnë. Në, mu. Gjuani Deagle, fat, fatal. Mr. Fatal. O, ty, mës më dzyjt sen, e, as shurën për analizës e në fajnë. Maja, maja, plashka. Del, bide, e, një në vëllë, këtëjnë. Ka push. Bra, bjeri ki. Uff, a, be, bjerë shumë, shumë. Bëja. Tu një më lotuve, o, bjerë. S'kësha muj. Bra, këta vesh një bëja këta, vesh një, këta bëja një. Gap, shumë. Kjer, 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 kjer. Ja, ja, ma më në tu më bëja, Bob. Ta të një kërka ish. Pa, thaj një, hajde. Pa, vesh një, dhe thash, hajde. Jo, dhe. Pa, që e të ngajt, dhe zlo. Ko, oja. Ko bre, ko, ko. Pa qëra be, ko, Bob. A një dëpse po del. Beje. Për mas. A s'për shtej be qaj smoka. Nuk e kanë gjitë. Vesh më së mërë.
Sa të flisht o djem. Shumë të flisht koka, ne. Luj bëja dikush. Se qa pëtë me thonë te? Se unë e po luj bëja. Se bir aja benav bir. A po, okej, okay, në regull. Sa së po dikën ka to si në shakotra s'ka ndur. Ka në vesh një por dhe ash. Unë e po shkoj bëja fat. Ma. Hejt pulla ati vëroj. Vëroj, s'ja të mjet. Tu atjen. Bëm boost ka për. Më smak, më smak. Bëm bëm bëm. Bëm bëm. Ja, bëm lavja ma bëm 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 bëm. Ku t'ka rog i sak? Med. Në kom të majt. O, për të me sa. Ha, Farë që shara o kërë. Bëja koj, shuni be! Po mërë? Jo. Hene? Së më kërë. Po dojë. Rishër, Rishër. Vesh kanë të shërë të më gojnë? Më së këtë një, se vesh kanë të më. Vesh shërë qërë, Rishër. Po bëjë. Ka formë të qërë të një flejshë. A u bu? Da, va fatë. Më se le me i lëngë fatë se na ishin. Pa bo. Shërë të bëjnë? Jo bë fake po bëjnë, rrëni bëja. Së më në shërë të njësë. Rë! Sa një, ta kam e mësënë, e vë smak. Vë që ikë në shëfë. Vë që në shëfë, t'ka nejtë? Shërë të shënë. Haj. Plajtë jam. Bra, Cuf. Love HP. Të është? U kësy. Vë që më se pikë se i kam. Të të vinë. Kam olli. Bravo! Po thash të pështoj, se thash të mirë, mirë. Pikin e së mëjnë të po. Hajtë se mirë. Hajtë gjumani e më furë, ako dikush? Kom. Gjumani, hajtë. Lutem gjumani e më furë. Jo, më së gjus, më rajtë, s'pe gjus profesorin më ma qitë gjollë që për të gjus. Fokus në 100%, Aron duhet. Pa u bo, fokus, s'ka u vla qka. Bë... Esë përja. Bravo, se kërë oqë. Po bë. Edo një. Po bëja, bëja. Më zdek afe, më zpik. Qa pa i ka? Meda? Du i bë. Med, bre, ka mora i ke, Meksikan, Meksikan. Du t'i ka dhullë që kënë meda. Shko veta nej, shko. A ka që t'y ja? Shep, Josef. Flash akon. E nive, po, nive me të. Po, e nita së kanë. Së kanë, me të atë zikë të. Gafor pejgjë. Bravo, Jusuf! Ik-sajt. Bomba është nështë. Brava. Jusuf në njëpe, Jusuf. Met, met, met. Eps? Eps, bes. Dët. Qështë dërë pëtë? Më të shurtin. Më të bo. Këtë në kënë. Deploying flashbang. Key gap on a key gap. Key gap down. Okay, pet ndo këta një sa. Pet ata sa, pet ata sa. Pet ata ne. Chapi ding, bu chapi ding. Ti fat. Pet, mini pet, mini pet. Bravo, çajo fat. Që kjo? Merë këtë kinë gjatë tani. O dhe? Shumë bre po më njërësi të ndurë, që ka të ndohë? A, unë u mërë të ka e shqa në. Që ka në mërë? Gjumë anje ve fatë. Të përdo në dhe për? Jo, më e fërë. E, që anje fleshtë. Qa ta ka të të qyrë? Nja vë po mu ma kishtuj, po... Qe, hajde merë, hajde merë. Ja, ja, le, le. Hajde merë, merë, merë. Po më se njek... A, më lejta, bo... A, ja, ben af, pe njek një unitetin për snipe. Lej, lej, bëmë sa njek. To, zemrë. Një pull, ka dek, bë. Sound? O... Ronë mi ndjalli jam. Pa vërë që të i ki tek nansh. Del, vesh të tri në kryti, ja. Hop, hop. A do flash? Jo. Okej. A do smoke? Mo, bre, dy mid love, dy mid love. Një bëjler?
Ri që aty. Bajler, e kom rëk. O lov bre, tre janë lov, me shlov që shu këtë. Short janë, short janë, short janë. Aj, aj, usaf. Shërë, dhe të mëdo. Asis një shërë. Sajt. O vla, e kom rëk që ato mëre. Shlirin bira, po më në rëbëja. Obi. Ri, bëja, ri. Ja më në tunë, aja këtë ri birë. O jo, se kanë më në tunë, ri. Jo, qëta këmë e bu me më konë bë. A, këmë e qonë, qëta. Bravo. E, mërë babë, e, mërë babë pënë që aty. Katë të shkotë. Më të kazoj që jam më në tunë. Duja, vlote, e, s'ki qanë. Po blej snipe, edhe shuj, birë se këmë blej snipe, shuj. Jusuf, mërë e qëton? Aja, aja, me tani punë. Gafur, shko piki ta flesh, pik Po të bejti! O, be! Rështë, po nga i bejnë. Kemi të të lelem kam, pasha Allah. Sën. Rënë aja. Shërt? Medjem? Short e kikim, kusër. Dhe. Asi del. Long o tort. Aja i keni be, aja i keni. Short. Bra. Dhe një be, shumë low apps. Mëstek. Ruje i saq, ruje. Po pa normal. Shumë i rock të kanë qaj apps, a. Valla, këm rrë këtë dhënë e një plumë do këtë, po. Shnash. Rruma banane veç. Rruma banane gafi veç. Mau. Allah ile... Opa. Që shqybe qatë të jo isak. Që s'kallzoj. Në mujtë në pomë. MP9, abedon, abedon, se kira është MP9. Gjuma, ha. Vesh jo me mblëku. Super skate mësive. Më stik syni. Fat, hajde bënë më rëm boost. A, e që. O, një. E se këmë të ardhë. E kam, dheq. Veshik. Një është aty Meksik. Kjerri, o. Jo, kjerri për. Vredi e fatë. Ta va. Një Meksik. O, Allah, lu. Tre. Muzde ka. Muave. Hadë, një ka bë. Brava. Më që këtë rrë? Dark, dark. Dark, në bërë. Valla. Ja, be bërë që ja. Tytë banana. Aj, kukë. A dini sa misë qëta i keni bo me AVP? A e dini? Unë e qëta është e një. Isaki 5! Le, Isaki, një une. Ma zbleni AVP-ja, ma. Ma zbleni. O, të midi lutë.
O, boj, o, boj. A për sikiroshën dhe bëtëm pauza? Aha. Qa pëthu një qoti ju? Bënja love grafikat, love i kom. Gani. Ble granatën. Ble një full, me edhe digla. E ke rasha petrol. Natrol. Ble granatë gafi. Foti gafi edhe ka për shkrim. Çlirimi është në granata mes, veç mos dekni, edhe kthen. Unë ju sufi shtina bëja. Ar. A më fell shtini? O çlirim, a e kanë bir? Po çfarë? Se dira. Shtini fell gafi, ke të rombat shtini. Edhe ti Yusuf, gjueni flash në tokë shtu Yusuf, zdrap ma. Hajde mora po hajde me mu po më sukthe. E mure flashin. Jo, qo. Brava, shkaj. Lunit safe. Më lunit safe këtë qyrë rëja FG. Mirë, arre vetë Yusuf, më sutër. Hajde. Gafur kom flash me të. Flash fa me të njerë. Këta në bëja, hajdi bëja, hajdi kam bëja. Osh të najt, atje, më fund, ma vëpot të najt. Shift, shtu ka for, shift, bëja. Ma kam flash, ma kam smoke. Bustëm, Yusuf, bustëm, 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 bëj. Myti, pasha Allah, i veç më shpaj ka bëm. Bëja, bëjan. O, Selim, fajm dirët. Po janë të vla. Mja është banon. Dytë për njerë pikë. A, zve së të ditë, po janë në vla. Je, se kërosh. Po ko të shku kjo njerë e vla, me beba për luna. Po pushin me banonë. A, më të vi në poket. Ikës asë. Lebe, le, shuj. Ura. Nice, re. Në djallë të poshtë e ki. Pa ta ke poshtë një thikë më do këtë. E, kom poshtë dikur, brët. E, huka? Po. Po, bështë të rrimi, ullo. A, tralla, s'kesh të rrimit. Fëtë e ahë dispozishën bëtë të dikësh. Në posë, asë në s'kam. Ajë, këpëtë. Dhe ke mërë një gjithë më këpëtë dikësh. Mërë bëtë kapë, mërë bëtë. E, fleshën e në onës. Mërë bëtë për Yusuf. Dajte. Bëja këtë dikësh. A, shi janë. Dyherë mërojti njeri, ej. A vila nga? Mhm. A dhe si ti ka harë baba. Aja i kifat. S'po shikjen brud. Sant. Bëja? Pa pa. Bëja? Pa. Pa pa është në.
Jo jo, ajt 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 ajt. Tregoj. Për të vaks. Edhe njën të maj, e ndjatë të ki. Në sajë si ti. Bravo. Ka kam rrisë si ti bëzjetëve. A ma... Të zirë ka për, hini shërimi, na është. Gjëma një. A përdo më... Edhe mu birë, jep, për masë. Jo, lashkos. A, lakit, gjumë e këtë për një, se s'kam full ju t'il. Nini. Të kjerë asë. Shani, Josef. Të lashko për lypë. Qysh? Ka një herë këtë lypë, ka një herë për thëmë. Një round be, më s'ma thëj. Një round atë, bre round atë. He, shim t'i duj, t'i vakit e me full. Shërim, hin t'ari, fleshe t'ari këbir, ik, shtë diku në paq. Ta flesh edhe një, flesh edhe një. Dili, marrë së fakon flesh. Po bira të bu boost, shtë diku. Hajde. Ik pra, këtëm. Bravo, dhe. Long do të më kanë një atë ikon. Jo ga fjo long. Po shpoj për ty. Min. Fake për ty. Ik, biri. Ma dhe, ik birë bat më të vinë. Jesuf. Qishë. Shtu një. Ah, gjoll, ty vet a të push. Kanë zonë të gjusë. Isak, shka e të po qëtu? Kallon me të një mutu se kisha se jem përja. Nga të një. E këm prok një, e këm tik. Për mas gaf, gaf, si ti, si ti gaf. Jusuf Goto, brava. Halo, si ti brud. Majt. Brava, da. Brava, saj që këtë. Triple. Triple. Qaja. Brava. Ti pushe, ma ik, më pushte me push. Lem të rinë saj. Se tu push të peho. Do drop në gjithë, fakt. Gjumanje. Shtirim, unë i dropi, unë i dropi. Bravo, meri qatë të sane. E këm njëtë furt. Hajde birë. Shka, gabi shkaja, shkaja. Me super chat ose e tonë, Kosovë nuk të bënë me Donato. E molli close birë, molli vudin edhe nejtë më left. Molli vud. Nejtë e përshëto, përshëto. Dhe smoka, hajde pi. Këtë e pu. F, shuri. Flash birë dhe të përpushëm që në tëmë. Ka shorti në tërë? Bëjler? Une e kom midin, s'ka njerë. Bravo, bëjler. Njo, bëjler është, në të majtë. O, bumi. Një më amdjolli jam se mu shi. Bumi, birë, këtha, o. Më të shaj. Meksikan jam. Sare. Bumi në kem. Më sa një. Meksikan jam, rrëma se kënë vitë birë. Më s'push bë Jusuf? Allah, e së përpush. Bëjler? Sa. Bumi akë e vetë jesë po. Po pra dhe së gjikon e një. Ku me e të shky mëre? Help! Epsi! Mos të këtë. Shka për e dikosh? Unë jam mësë që të tjesin. Mos të takni, shka për e. Dë short. Ja që kom dulli me t'ke o zë zërë. Shka e një kaponi mëre. Mëre shka e në t'u bo, ej! Tuko ka fërë, na e bumën e patëm bo bo. Bumja të nakë, këtë e në shirimi. 5-10 losim hypje. Jusufi së duf më pikës ato. Më dekës që e patëm bumën, na po unlocken. Hëtë ngojmë, gjuma bumen, Jusuf, nga një second mid, dilni mid, bëni zhurëm, veç pikni long edhe shërt, më zdekni, nëse më një mid mirë, edhe këthe në përbëja, shka se kemi të gafi, veç nga me ta, second mid to be, veç bëni zhurëm, veç nga një. Po më të plako, është shqipe. Dilni shpini mid, se s'ka në mërë. Më zdekni, këthe në përbëja. Komë që ofruhe.
keni smak? Jo. Jo. Allah. Ta sa jojta. Po pushi pak. Bon. Bravo, bëshë gjash. Rysha. Plante, plante, plante. Oh, si ti një jashtë. Mos i del, mos i del Yusuf. Rrezë. Mshaf. Renzo dhe një. Mos i del Yusuf. Të banon. Po çu kuparën apo? Sound, sound, sound. Sound. Playtime, playtime. Mirë të besë skiva. Qaja, kempo e hupe. Më shepo bre Bob. Si jem të dosh me hupe, më shepo luj si kur na. Që gafje po t'i ku shkun. Pse s'po shkanë dhe t'i qatje? Po t'e ku, pas t'i ku dhe po t'e ku me më shep. Qeri te, tu dosh me t'mbrojt. Po rrën si këtë e shqirë. Jo, po që shtu pe hupe, Yusuf. Mira, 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 Yusuf, mira. Veshtë më sëjmë i gjithë bumet, mira në regullës. Çfarë bumë vllaz? Në City pore kur ki. Ah. A më blje kalash a joa. Më blje tek nine ma mirë. Kalash si kiros, e si kiros. Valla shko, me di qa blej. Ta qa ngue. Hadec. Pes moko... Gue, gue, pici gue. Hadi sekund mit, pes moko... Si kiros. Vlogon edhe për i nashart, hadi, hadi, hadi sekund mit. Më nisa IP-at që në dyve të posht. Po valla, nis në IP-at. Neve të dyve, na e hëngsh. Hajdi se kon mid. E smoku long hina shot. Smoka long. Play shot short. Dane. Rëmbet. Boja sak. Tak, bëj, hajdi. Kira, shki ka lash, s'kine vajon. Rrru me zë. Unë e një njëk pa. Banana. Së më thuj që save-in të bë. Janë zë rejtë. Kret banana. Shtë obi, shtë ne dikon e rrujë. Majt, shtë. Lej, lej. Braaa. Që shtu i sol kur ti në zë Niko. A te, te gjendje. Po te bëhë fatë që shtu minë zonë. Kalzaj me birë, po që pije birë. Që më brëndë dostin, kalzaj birë. Spa të bëhë, së si shkuve. Fal, fal, po fal e shëq. Vesh pak se bivin IP atë njën, shtu gjovë 12 të shkuve. Që e IP atë gosh. A është një katër të rëmbojt. Konektuat se me... A e spatu për këto të fundit, për mu. Kom desh. To katër zëmë dhejtë, kom desh. Ta pështova bëllë në risak. Pa, ta da shi kill, shtu izë, edhe? Qështu të t'je bëllë 2 kilo, se jetu dek për kila. Kam nevoj me mi që i mi do se jam. Kam zaj me bjerë. Mere i smoke se bjerë pishpje kje. Gjuj ato, hupe ato toni. Se s'gjim sen. Mere. Të bjerë në smoke pishpje. Dhe fër për të një malli. Hajde këto, hajde në qërë, hajde në qërë. Gafër, rët, sët, sët, sët. Te shkujem për është. A vëdë me bëmët? Ha? Nekom, e qyqe. What, Nekom? Bravo, djem. Pse mërë Nekom rëgu doll? Paj se ashtu me këta njën akon. No, ashtu. Unë ju mkone i kejo, rëva. A ki pare bira pëdo të drop dosti? Kam, jo, kam, për tashku e kotrel të njëtën.
Bir bëni zëvrë se më shumë se po vjen noti. Po, kush na flesh në ramë. Ja smoka si timpi boze. Shkëni pa ja. Smoka si med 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 ka dola. Ti çapi një kok. Au. Yusuf, pse pa një shatë bok? Apo do përdej ka shatë? Desh Yusufi. O Yusuf, o Yusuf. O, e të një të partë, bro. Ba një gjem. A, e shumë, e jështë dikur jam. O, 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 veç kanë me më porë. Sonë, sonë, sonë. Shko një moj, Yusuf! E, të se përshin të ra. E, të s'peti ka jo. Shka më mbërtoa se shve? Po shko një moj! Mu veç me më port, dikush edhe... Deka. A po mbërtoa se shve? A ki molotov në birë shka kam bërë? A ki një molotov dikush shka kam bërë? Jo, pa pa, s'ton. Shme hamet. Te jak shra shubu e thënarë, më të kija. A përdo që më kishe myta? Se, ka vdo, se vetë kisha të ku me një qash. E, më dhe i kopi! O, idiot! E, të një një gjatë defuse dhe një lollojnë. Yes. Që më njëri ku akun së ditë, më të një parë botë. Qaja, Bejsak? Sa s'po shaja, ti vit ma flishim. Shumë t'jel t'jel. Oshë në më në dhe t'jel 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 O, boost ka bo! Boost ka bo, mare! Në gjema bu me t'shka jo. Po sa rrum? Bravo. Kanë, lëbë që kërë kërë. Kyshme, bo. Bravo, e fitove, Fati. Kulli kravsh. Bravo, Fati. Unë e vesh kalëzë, kulli fitove. Mu konë, Mehmet, për shtirimin, shumë moti kishë mu. A, po, jo, po, jo, po, më për të te, po, më bëllam. Po, te, po, qka, qëre, qëra e pijat dikush, e, i fundi ta. Kap, zërë, kadoshin, jepja ty në kryu edhe, mos më shirav. O që ke fote me Reko Zoro doj, që ta? Që ke fote full Zoro. Edhe mu ma njës një më përshik. Nësë këtë se ja flejt ashtë i ronë minë që këshurë. I kam pushe dhe. Njëna për ma, smid. Së shkuj grini? Ka fërt, nuk ka puna me bejt, be vlo, është puna me një mu mi mi. Shuj pjerë, shuj vesh pa pjerë. Ka dole, o vlo, se du dosht. Qe? Ka dole! Sound, sound. Me bejt, me bejt, se si jom tu bejt. Sound. Ja, be bo, bja s'jeni pa shalojni të bëj gore. E që kja është bejt, që po bë foti? Lëk, lëk. Hajde, në zera, bro. E mytë qëto në zera, ljojnë. Nice try. Kum dollë, kum dollë. Zrim, zove, po fol pa livje. Shka? Shka doj? Shka foli? Zove, më s'fol në pa livje. O, e më vërë, shme për që. Ljone, kom. Gani bëja, gani bëja, gani bëja, gani bëja. Ja u smoku si tim për të spawni dhe më smoke më lëndë kush. Zerim, flash a poti të birë vol, gani të tjerë. Veja. Pa, pa, pa. Ale bje se të bës shumë tëtë. E smoka si tin?
Mete çata, mete, mete se bëgju njëri. Bëjsh asajt. Smoke e shpa, se nalë. Smoke e, smoke e, smoke e, smoke e, smoke e, smoke e. Brabe, stje. Për mas, jo, për mas. Brabe, që kyje. Në kjo kalzik, bëja benat. Ja, bjerës. I shubrun dhe. O, Jusufi, badeova. Shokive me Jusufi. Rrinjte bu mja, rrinjte bu mja. Rrinjte bu mja. Shkina nevoj me një e këtër dit. PC, mini PC, eyesight ca. Ka është? Dika pa, tu e shmëndu e. Cep, cep, cep. Ku më rrëpë se bëpë? Ti jepë sa ku? Le ma mura vë pënë të marrë. Ola, së qem ka di diri ku i më nërë të shpinë dhe. E kësa gjithë brave për mërga. Qfar poti. Gjujta, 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 më zblej. Në akë këm drogë. Në rapet, këtë drogë. Pa. Blanjë. Bra, Jusuf! Kingi e. Nga si ti përbëja, si ti përbëja. Dead, side një. Qa të një? Edhe një, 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 po shakio, allo, love jam! Si ti fundi, si ti fundi. Shqeti, si kërës. Shumë love jam, një zet. Dhe si kërë osa bre është, dikun së të të më shepir. Bravo be. O jo së vëne kështë jetë të më një mu, ti ti si shakon të më një mu, e që ata të thash. Po ka është të shumë përbë dhe ndu një njërë. Jusufi, Jusufi pak tutët, mësë janë dini për të mafe. Gjuma një edhe ti, kafër. Si ta shë sej, veç papa! Ja, ta gjithë, ta gjithë. Ne, mo, se pasam s'pik. Jusufi tutët, betala, ma kur del, papa! Sa ka ta. Qa u bovre që kënë nënë 14, qa ka bot me slejtë orë të rënë në lëkë? Slejtë orë. Aj, pi atë s'pipojnë. Po këshirë në mbire, lë ma zi sa kafe është. A, po kënë një sëpa? A, po kënë një sëpa? Spedon, o vla. Pasha allojnë, spedon. Që kështë i lejtë ka kjo, bop? Qa është i sëksej? Ne, më në Jusuf. Po ti, Jusuf. Altı yemişti. Tamam dur ateş. Şu. Spedon ulo, spedon. Kursa don, sta don, me zora. Po ta donas me shift me jetë. Kuuu. Zdubër me shift me jetë zëfat. Kofshi fort e myt njerën të ndash. Dekalash e gjynë, dekalash e gjynë. Kofshi fort e apun e myt njerën edhe pa shift. Me vrapa. Një bëja sa ta të bësë shumë të dëptjen. Fikman a i në bil? A i një fikman i shtëra, qa? Uuuu. A vërë shumë i fikman e. A vërë të mitë, a vërë të mitë, s'ko sen! S'ko smëk, ta të në popin të bëjë gore, pa qëri qëri qëri! Gafi ko smëk, Jusufi ko smëk, kejt kini smëka! Kusë se smëk një vallin! Ja, vlo, mu, së të rojnë, unë e put, unë e du me push, ta s'na smëk! Shuni be, ej! Qëfar timing, o zër? Jo, la, qëfar timing... Hadhe save, hadhe, hadhe save. Save e fat. Qëfar save it, be? Flashbang.
E shka përdo me shku me plan ta? Ja. Loj, fitojmë që t'loj na ma t'zit, ma zed. A të lujmë tiktak to, hajde, hej, fat. S'kam ko se shtash ka me nabot tiktak. Gjithar një biciklet. E pa da vaske bicikl. Se ma sajt e halof e kmeni po thetë. Valla do t'na ojtë, se ta një ojtë nuk jam. Të si kërë ose jo? Na kje që ashtë të përimja, do të kam ikun. E, vla shu të skipun, të i vjen t'i unë. Pa shaloj për birë. A mu su m'interesa. Shera mara. Mësidir se ko. Atë smog ka jo. Ja be GG, bol. Sjeni që pali unje, bo valoj të e trullini. Onja. Gjunu dhe. Po ndohem shumë vet jem, hajde. Hajde ta fitaj. Po t'lo këm ljuj me neve, bo. Po thaloj ljuj me neve. Mos lyp për klocha, po. Pse më lyp më për klocha? Hajde, po blini tek nojna. Ja pe fitojm, ja pe bojm më të keq. Blini tek nojna nga një short. Let's go my friend. Po shka që kjo e Jusufi, po shalon, a e normal Jusufi veçan. Hajde mare Bob, hajde pisë që kënë midi. E në buskari, Bob. Qa pa foli se. Kom molotov, kom molotov, kom molotov short. A ki flash? Hajde. Balkon. Sajt. Pet. O Allah, o që akum po ona. O Jusuf zhejnë. A një full buy? Po. Hajde. Unë nesu me shku med, Jusufi unal, që atër kisha adem, kisha... Unë jam i parës. O... O bejtar. I të rap të qitë, shok. Faj. Flash site, flash site. Qa teki, Isa, qa teki? Na. Edhe një site. Apo vini e gjem. Sko site bre mo? Më në tëne pra, ani. Mos pik një mo. Ruma e pësit. Jusuf, mir, mir, mir. Qa te rrës? Jusuf, ka të spara murit. Se medis. Na vyn qaj smak jo. Fat, qyre shortin, fat. Qyre shortin ti. Unë e kom librarin. Ep, sa ma kokë është, apo? Unë e unë. Jusuf, maja ne, longë. E kam ollë, eps. Në të basej. Ik një sak në qash. Ik një në qash. Ik në qash të iso. Tatje. Të bëm, të bëm iso. Tepër. O, kuku. O, kuku. Bra. Hajde se në zero. Drapa ho? Po, po që onë. Lunje. E ku gjitha bume më të gjuj? A shkojmë bëja? E, ku njësë. Shkani. Shkani ve që mërëm një ngatë bre me smuka. Ja, smuku si tim pi bozëm. Ha, që e Jusufi me bume po pushtë pa. Pa, një vështë letë pushtë dy kërëm, vështë a i një që pushtë nëse. Hajde Jusuf. Pa, të hajde me një, vele më misim. Hajde, flash e Jusuf. Dhe
Yeah, Bob's for sure. He didn't want a Bob. Boost. Side. Mute my triple. S'po pika. GG boss. Nuk pike, pasha loj, nuk pike. As provoj, ma shku overtime bile. Has bo Isak. Ja ma bob nim. Mos bore tart tash. Po boj ma igore pe u. Po hajde se s'ka igore vlla, s'po rok, nuk po rok. Kur s'po rok, s'po rok. Sa vla problemi që veç ti që s'po rok apo s'është. Let's go. Hajde, çfarë bëjmë ti tash, folni. Hajde bëjmë me dorë. Ai, do të po çe bësh po koçitni. Bagon na është njërë. Po shë flash e bre që shto. Hadë e edhe një dikade një po. Edhe një. Hadë. Plante. Long, dull. Short nga. Ti ke rast short. Full flash. Dyt short jubin. Dyt. Mrajsa. Ënjë. Lower. Qaja be, që kjo atë se e fitojmë. E, që pa klimen be. Ote. Ka fërë këshire ku e rejzi be. Pse? Vesh këshire ku e. Suka në bro. Po më lajmërohet, pse? Se next po luaj. Tanë më asnjë lojë pa. Let's get in and get out. I am throwing smoke. Let's set this place on fire. Grenade. I am throwing smoke. Se kiroq. Edhe një oboja. Ndokot. Qaja. Heni, plan. Heni, ja u kam pra mas. Vesh mos pikni se ti. City, je? Banon jo. Ubu, ani city ne kam, vesh mos e pikni. Gaf. Të ushë në maqë fshatë. Unë e ta gjujta. Shuj. Të dytë jenë të kakon. Ga ka farë. Gjallë ka farë. Brava. Qaja. Te gjujte për me ma dekoncentru. Për ta një pika sa ta më shpa flash. Apo su desh me pika din. Unë e ta gjujta veç me dekoncentru. Me këqyr ka une aj. Po e se e kish dit që e më shatë, se vike ka dollja, të më qim. Edhe kur ja ke flesh, e kish dit e në masir. Midi bju i në kish dush. Edhe një HP, një HP. Mo... Për se gërë është? Mo, bre, hajde dhe për të jo e djenë. Bra, hajde, me do po. Që e pumë në bëk. Su nalë për të gjujtë. Shë. O s'kisha shu në bëk që e bumën. Kokë. Këllë se kini kobe? Nga si ti, Jusuf, vish nga. Në të bejtë. Full bait për ty, më të më ishë martë.
peste. Peki, peki. Bravo. Ruin, tu mai gheat. Bra. Haide, nu vreau să ne. Wow! Bravo, Yusuf! Ce căie! Ce căie! Odiam med, bre, odiam med, bre. Pa ce căie ăsta, Bob? Ce căie, Bob? Luni med, o vlo, jina tu ju hi med, që shdëni? Mahoni me se akoni belon. A për dëni me fitu? Vësëm për him. Te gafur, rrë te gargamel. Valoj, mëzuni njeri në smak. Pa shalon gjuj ke, si për dal. Pas po piku më ka unë atë djath. Në majt, majt është. Majt, longë, ave për rujt që kërës. Ti qip shua. Ndoj, merë që të pëmbe. Lemi ti piki. Flash ma. Lemi ti piki. E, që bu më ka pik. Are vedem sa fitoj na stia. Vetem save lune. Una riboja. Si gjat. Se kera shku bashkan me auto nub. Boja. Hajt. Come on, come on, chop chop. Bro, Isak? Një eps është? Qaj, ose kërroq? Mid? Për ta smoki? Për shkoj a ne? Mid, kodi shka? Bro, Isak? Qaj, Isak? Unë e kom smoke, unë e kom smoke. A ne një po këthejna me smoke, këtë kështu me shift të dollë. Bo, më në kjena be? Bëja është, bëja e. Ja luj fantomën. Të kështë të, bënën, bra. Bëmë në kështë. Ja një, posë, bra. Qaja be. Po që kërë jo, po. Ja ta mos kanë ku hina, po. Ka u këmë qitë blindin të dera shpis. Të. Dyon që tu bre, aaa. Në flash i pota po ikën, shpejt ikën. Flash. Një banon. Kam një për boost. Kam një boost. Një. Me da një, Yusuf? Më së pik. For që da një. Me shru. Ka i bë këtu, Meksik. Re ka for pre. Bë, bë. Bë, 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 hene, hene, hene. O, edhe një lukë. Qëra be, këm roki be. Qori o vla. Kaka, ej. Shumë kaqë të roga.
Gem hadi bize gün yasam biz medal. Yo hadi yo lol suyu po de. Çüş po da medal o isak. Çüş hadi. Kadıl. Kom po brega var. Po mirde. Ta kryim edhe dil. Po po de. E që fitojna. Po ta fitojmë de hadi. Unë e thash hadi fitojmë thash se po da. Ja hadi te kryim te. Ta im shet lasht. Së po ka për fjale. Po. Bravo, sa? B? Kala blaka. Më shumë, B? Përret, më sukotin, si janë të hi. Veç janë para bës të nej. Kala blaka janë. Së kënë me të ko? Bë bejt për musë atë. E kom bëjlirin një sak. Pak, është bëj bëj thot. Po njen, më së gutni. Reload kan bo. Më është dhe sak. Po për së më imbaj. Smok, smok, smok. Busëm shto, busëm shto, busëm shto, busëm. E në verë shko bë anej. Vesh bëne smok shko, ok. Gjusë shpejt, gjusë shpejt. Ik anej. Shko san, bra, shko san, shko san, shko san. Baja. Rëja e thati. Në shtë në smoke një ka mujtë më kanë. Bëja. Bëja është. Bëja është e në smoke-a. Hale ka përmë të. Edhe një, edhe një, edhe një. Ka i sajtë. Ka i sajtë. Ka? Love është, po është rëpë kryinë. Falë dhe të mështë. 12 sekunda. Dili. Shkaj fatë, shkaj fatë. Pa që kje, po, që kje, bravo! E, ajde, se një bitaj. Ajde. I, burë, për sa vjen Isak? Se di të këshyri, sa të mojë. Dua. Mësu vano? Asune se pëse që vanuna, është i shëj shvejta dhe këtheta. Aj, djem, na po im në Twitch, edhe për 2 minuta, këna me qelë paketa, ta këshim shollo foti me neve. Foti është me neve, po foti në loja, din. E... Isha Allah pja morim sënë të Jusufit një thik. Dhe një sa pare po ki qef Jusuf t'ike? Dhe sa më nëshë? Nja... Dhe me fe? 250? 300? Hajt 500? Jo më se shumë. A shumë apo? Dhe 200? 200? Jo më rik, 300 të! Hajt 250? 300? Hajt 250 dheri 300? Ame. E këshyrim. Hajt, për 2 minuta apo dojnë në Twitch. Po, gale se t'klim se uftu. Po, qoj e linkin në... Chat prit, ama jo me boss spam ashtu si budoll. Okay. Që edhe linkin e i gjenit pju bëj pin mesajin. E keni linkin e Twitchit pin comment edhe në description e keni. Që kjo Twitch jam twitch.tv/realgafi. Pju pres të gjithve, okej? Okay? Të gjithve pju pres që tu. Hajdeni mos u vanoni. Për 2 minuta kena më kon live në Twitch, okej? Okay? 2 minuta shumë na e na aty. Hajdeni pju pres të gjithë, faleminderit shumë që jeni kon në YouTube me Gafin edhe Jusufin edhe Isokin edhe Fatin edhe Kate Neve. Hajde bye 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 bye. Hajde në Twitch, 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 Twitch.